Të frekuentosh sallonin e bukurisë Brunaldo, do të thotë të duash trupin tënd, të ndjesh të bukurën dhe elegancën. Trajtimet e fytyrës, flokut, duarve dhe këmbëve, gjithmonë me produktet më cilësore. Trajtim floku, prerje, krehje, stilim, rregullim nusesh, këndi estetikës, manikyr, mbushje me xhel, zgjatim me tipsa, zgjatim me letër, thonj porcelani, pedikyr nga format më të njohura në Europë, maska për fytyrën nga firma Matis, tatuazhe vetullash, trajtim trupi kundër celulitit dhe më pas 30 minuta ushtrime në palestër. Salloni Brunaldo është licencuar nga Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale për kurse parukerie. Regjistrimet kanë filluar. Fustane nusërie dhe veshje intime të firmave Pierre Cardin dhe Lovely Girl. Salloni Brunaldo ndodhet në lagjen 11 Janari, përballë QTU Fier.